Faleminderit zoti Murrizi, këtu mbyllet debati për raportin e veprimtarisë vjetore të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit të Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesave për vitin 2018. Ngelet projekt rezoluta për të votuar në fund të seancës. Vazhdojmë me çështjet e tjera të rendit ditës. Është menduar që të 5 projektligjet që janë pjesë e një pakete, pra projektligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin 9732 për regjistrimin e biznesit, projektligji për disa shtesa në ligjin 9920 për procedurat tatimore të Republikës Shqipërisë, projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin 157/2013 për masat kundër financimit terrorizmit, projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin 9917 për parandalimin e pastrimit parave dhe financimit terrorizmit ndryshuar, projektligji për administrimin e pasurive të sekuestruara e të konfiksuara, të bëhet për të 5 projektligjet si paket, diskutimi për bashkët. Për këtë paket projektligjesh janë regjistruar në grupi PS Viskushi, Blerina Gjulameti, Ervin Bushati, Antoneta Dhima, Ilir Beqja, Tavland Balla, Sanida Mezi, Milva Ekonomi, Vasilika Hysi, Erket Hyseni, Elona Gjebreas, Sadi Vorpsi, Luan Dusha, në grupit Demokrat Muslim Murrizi, në deputet jashtë grupeve parlamentare, Kujtim Gjuzi. Ministrja Iniciatore e Financave dhe Ekonomisë dëshiron të paraqes paketën? Po, mund ta merr fjalën? I nderuar kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, nderuar qytetar, sot në këtë seancë plenare diskutohen 5 projektligje, të njohura nëpër teknikët e fushës si Paketa Moneyval. Moneyval është një strukturë e përhershme e njohur si Komiteti i Këshillit të Evropës për Parandalimin dhe Pastrimin e Parave dhe Luftës kundër financimit dhe terrorizmit. Ky komitet ka zhvilluar 5 raunde të monitorimit të vendeve anëtare dhe ka arritur në një sër rekomandimesh që kanë për objektiva thelbësor parandalimin e pastrimit parave, që bërohen kryesisht nga aktiviteti kriminal, forcimin e luftës kundër financimit të terrorizmit. Për qytetarët shqiptar, këto objektive përkthehen në sigurim më të shtuar dhe rrezik më të ulët nga terrorizmi, reduktim të informalitetit në ekonomi, reduktim të përdorimit paras fizike, siguri të shtuar financiare dhe bankare, reduktim të ndikimit të praktikave të pastrimit parave dhe përpasoj reduktim të efekteve negative në jetën ekonomike dhe sociale të secilit prej nesh. Në raportin e raundit të 5 të vlerësimit të Shqipërisë, të miratuar në korrik të vitit kaluar, nga Komiteti Moneyval, ndër të tjera është konkluduar mbi nevojën për parafrimin e mëtejshëm të legjislacionit ton me rekomandimet ndërkombëtare të grupit të posaçëm të veprimit financiar. Me publikimin e raportit të vlerësimit, Shqipërisë është lënë një vit kohë për përmbushjen e rekomandimeve dhe adresimin e problematikave të evidentuara në këtë raport. Nga raporti rezulton se janë përmbushur plotësisht 28 rekomandime. 10 rekomandime janë të përmbushura pjesërisht dhe 1 rekomandim është i papërmbushur, i pazgatueshëm në rastin e Shqipërisë. Krahasuar me raundin e 4 të vlerësimit të vitit 2010, vihet re një përmirësim i ndjeshëm në aspektin teknik dhe të efektivitetit të rekomandimeve. Kjo veçanërisht nga njësia e inteligjencës financiare, apo siç njihet ndryshe, Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit Parave. Në krahasim me vitet para 2013, rastet e referuara janë rritur mesatërisht me së paku 50%, ndërsa shumat e sekuestruara janë rritur afër me 40%. Pra, nga 230.000 euro që bllokoheshin dhe sekuestroheshin në 2013, gjatë gjithë këtyre viteve kemi mesatërisht mbi 9 milion euro të sekuestruara çdo vit. Sigurisht, kjo nuk mjafton dhe mbetemi ende në përpjekje për të realizuar proceset dhe referuar dënimet e dhëna nga gjykatat. Në çdo rast, jemi të bindur që reforma në drejtësi do të sjellë përmirësime edhe në këtë aspekt. Paketa ligjore që prezantohet sot siguron përputhshmëri me pjesën teknike të rekomandimeve, duke forcuar sistemin parandalues në vendin tonë dhe parafron standardet unifikuese në rang botror për këtë çështje. Kjo paket përfshin 5 akte ligjore. Do i shqertojmë secilin në vijim.
Projektligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 97/23 datë 3/5/2007 për regjistrimin e biznesit të ndryshuar, synon forcimin e detyrimit për deklarimin e të dhënave të ortakëve në regjistrin tregtar si vijon. Aplikimi për ndryshimin e ortakut dhe strukturës të ortakërisë së personit juridik bëhet brenda 30 ditëve kalendarike nga data e këtij ndryshimi. Moskryer e detyrimit për regjistrimin e ndryshimit të ortakut brenda 30 ditëve përbën kundravajtje administrative dhe dënohet me gjobë. Ministrja e Financave dhe Ekonomisë mban të njëjtin qëndrim për penalitetin e propozuar në masën prej 100.000 lekë, ndërkohë që nga diskutimet në Komisionin e Ekonomisë, kjo masë ul në 50.000 lekë. Marrja me seriozitet e kësaj mase është detyrë çdo biznesi dhe mosbatimi i këtij detyrimi ligjor rrit rrezikun. Ndërkohë, Ministria e Financave dhe Ekonomisë po shqyrton modele ligjore për t'i propozuar qeverisë dhe parlamentit edhe ngritjen e një regjistri të posaçëm të pronarëve përfitues fundor, qofshin këta në vend apo në vende offshore, në mënyrë që të sigurohet gjithë informacioni që bën të mundur aplikimin në kohë dhe me efektivitet të masave ligjore. Në lidhje me projektligjin e dytë, ai për disa shtesa në ligjin numër 99/20, datë 19/5/2008, për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, paraqet 3 nene që sanksionojnë detyrimin e tatim paguesve persona fizik tregtar, të regjistruar për tatimin mbi vlerën e shtuar dhe persona juridik për të disponuar llogari bankare të biznesit. Dënime administrative në rast të mos përmbushjes së detyrimit të paturit një llogari bankare. Këto detyrime, me propozim të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, varionin nga 50.000 lekë në 100.000 lekë, ndërkohë në Komisionin e Ekonomisë këto ulën në masa 35.000 deri në 75.000 lekë. Ministrja e Financave dhe Ekonomisë mban të njëjtin qëndrim në lidhje me gjobën, e cila sanksionon mungesën e respektimit të ligjit. Qëllimi i tyre është rritja e ndërgjegjësimit që operatorët ekonomik duhet kenë ndaj respektimit të ligjit dhe rrezikut që mungesa e tij sjell. Për sa i takon projektligjit për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 99/17, datë 19/5/2008, për parandalimin e pastrimit Parave dhe financimit të terrorizmit të ndryshuar, dhe projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 157/2013 për masat kundër financimit të terrorizmit të ndryshuar, synojnë këto ndryshime forcimin e integritetit të sistemit parandalues në vend dhe përmbushjen e detyrimeve ndërkombëtare në këtë fushë. Projektligji ndër të tjera sjell ndryshime të lidhura me disa procese ku ndërmbethet lëpësoret përmendim. Përcaktimin e afateve për vëmendje të shtuar në rastet e personave të ekspozuar politikisht. Përcaktimin e llojit dhe periudhës së ruajtjes së dokumentacionit, vendosjen e procedurave për paraqitjen pranë komiteteve përkatëse të OKB-s, kërkesave për heqje nga listat personave apo enteve të shpallura sipas regjistrit të sanksioneve të OKB-s. Vlen të theksoj se në një qasje më të afërt me rekomandimet e partnerëve dhe në vijim të diskutimeve në komisionet parlamentare, Ministria e Financave dhe Ekonomisë i qëndron afatit propozuar që për personat e ekspozuar politikisht pas lënies së detyrës, bankat dhe subjektet e tjera të vijojnë të trajtojnë me kujdes të shtuar transaksionet me ta deri në 5 vite. Ministrja e Financave dhe Ekonomisë i qëndron mendimit që afati i ruajtjes së dokumentacionit të rritet nga 5 në 10 vjet, propozim i pranuar nga Komisioni i Ekonomisë. Në tërësinë e tyre, 2 projektligjet janë në përputhje me angazhimet e shprehura në kuadër të sigurisë kombëtare dhe kontributit për sigurinë globale, mbi politikën e jashtme dhe atë të sigurisë. Së fundmi, projektligji për administrimin e pasurive të sekuestruara e të konfiskuara. Ky synon, në radhë të parë, të ngrejë në një nivel më të lartë të gjithë procesin aktual të administrimit të pasurive, duke vendosur në themele ligjore të mirë përcaktuara procedurën që ndjek Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara. Projektligji synon përfshirjen e të gjithë pasurive që sekuestrohen dhe konfiskohen, si në procesin penal, ashtu dhe në atë parandalues në fushën e veprimit të Agjencisë të Administrimit të Pasurive të Sekuestruara. Në këtë formë, administrimi të gjitha pasurive me përjardhje të palishme përqendrohet në një institucion të vetëm. Projektligji krijon mekanizma ligjor për të menaxhuar në mënyrë efektive pasuritë e ngrira dhe të konfiskuara në pritje të një vendimi të formës së prerë. Nëpërmjet ndryshimeve krijohet një zyrë qendrore kombëtare për administrimin e pasurive të konfiskuara dhe sekuestruara, një detyrim sipas të cilit
Shtetet anëtare që i nënshtrojnë vlerësimit të Moneyval duhet të krijojnë një zyrë qendrore kombëtare të administrimit të pasurive si nevojë për të administruar pasuritë e vështira. Synohet që ky ligj të shërbejë si ligj organik për Agjencinë e Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara, duke përcaktuar me norma ligjore organizimin, funksionet dhe kompetencat e saj. Agjencisë i shtohet gjithashtu kompetenca për shitjen e pasurive të luajshme, të cilat prishen, amortizohet apo bie vlera. Përdorimi i kësaj procedure do të bënte që vlera e realizuar nga shitja e pasurive të ruhej në një llogari bankare të veçantë. Në rast revokimit të sekuestrimit, kjo shumë do t'i kthehet pronarit të lishëm, ndërsa në rast konfiskimi do të kalojë në buxhetin e shtetit. Në tërësinë e saj, paketa ligjore Moneyval e përbërë nga këto 5 projektligje përmbush në një kohë të shpejtë mangësitë teknike të evidentuara dhe rekomandimet të cilat konsiderohen prioritare dhe të një rëndësie të veçantë. Mëtej, fokusi do të jetë në një angazhim të shtuar ndër-institucional në mënyrë që të sigurohet përputhshmëri në rritje e efektivitetit në zbatim të detyrimeve ligjore. Ju ftoj t'ia aprovoni. Faleminderit. Hapim debatin, fjalën e ka Evis Kushi.